çdo kënd që ka atë stamp, me jo me shkrimin e prequel-it, po ashtu siç duhet të jetë, do të thotë që kënga përmban shajtje. Po. Shari edhe ti e ofron. Pra, jargon plus 16, po. Ti mendon se Bora apo do bënte një këngë këto. Domethënë që aty njerëzit duhet të dyshonin. Pa, që fakti që ishte një prill njerëz do ta kishim. Dela më thuaj vërtetën ti e besove apo do? Sigurisht që jo, se ishte gjëja fresh e lezetshme. Ishte absurd të gjithë ata që e pan. Unë e besova. Të gjithë ata që e pan dhe e besuan për mendimin tim ishin budallënj unë i pari. Unë e besova. Unë e besova. Jo, dhe unë e besova sepse tani më histori. Po, tani më është histori që në Shqipëri çdo person i cili merr famë është në kulmin e tij të bëjë dhe një këngë. Shiko, Bora Zemani ka kënduar në Top. Po, prandaj, ajo ka kënduar në Themin, ka pasur një performancë. Ka bërë liceun artistik për Kanto, ka kënduar edhe në Prime, në Themin. Po, ashtu, kështu që nuk ishte një surprizë që Bora vërtet mund të këndonte. Bora, mirë, mund ta presim, se nuk i di. Titulli i këngës ishte ngacmues. Po, nuk janë. Flasim, flasim për Lajmin. Lajmi nuk ishte fakti që Bora do bënte këngë. Lajmi ishte titulli. Që ishte një kundrapërgjigje nga postimi që kishte bërë Triksa. Ishte postimi, unë më korrigjoni nëse jam gabim, unë mbaj mend që kur dolën postimet isha kështu refreshing Instagramin gjatë gjithë kohës, edhe ishte Bora ajo që e postoi para dhe pastaj Triksa. Pas një ore dhe Triksa pastaj ka asun se ti. Asun se ti. Ah, do të them pas ka qenë Triksa që e pas ka vazhduar loja. Jo, Beatrice vërtet e Zori. Jo, është duke rastisi që një ditë më parë është duke bërë photoshooting që ka bërë edhe coverin që kemi rapa. Dhe njerëzit e kishin shumë të lehtë ta besonin nëse do e bënte e para, por ja që nuk e bëri e para, bëri si kundërpërgjigje të Borës. Beatrixa do ishte më e besueshme. Dhe nëse nuk do donte të merrej, kam përshtypjen të paktën mund t'i ndryshonte atë titull.